Po një stopjale për një shkuj që sëm beper. Jo më bëtat unë zamër, zamër jo vëtëm letër. Një cenë se më donë prej qia vërsh 9 mm. Ku kare një ka dënë me ma prej këti mua cëjtër. Se njeri minë brenda me e më t'i ka vdek. Tash me njeri t'keq brenda vetës t'u përpjek. 24-7 që më të ka ca fit me jet. Se ka një heri jeti t'u shkur hup shumë sen e njet. Njerës të mor që stem a lom ka fica ty t'i dhamt. Presim prej shtetit ne e pun për me ju dhan. Do si jem një shil kisha dashtu me ta dhan. Nëse prit për shtetit ka më t'u qi ajo nan. Mos pret sem prej saj s'ka gjans prej ati. Se flamurin që ki dasht nuk e ki as ku që zi. Kap që pri gjumit qka roki një ka pret gji. Nëse bën për veti bënë për qatë familji. Bënë për qatë nanë që kilon me lot në sy. Bënë për qatë bobë se zemrë një ki ty në dy. Bënë për qatë motër së është ka pret blane vetë. Ose bënë për qatë dalë vogën që kilon asret. Zemrë në ku mush me sot dhe pull ku me mleft. Jo nuk o për veti po për ta që kum për reth. Politika kurvë për ato që nuk i shef. Këtë në arsyja se prindrit i varrosin pëmit e vetë. Si jetë është të flop të mos i le me t'la në ratë. Ashtë faktop kur do si jetës kur dorën s'ta ka gjatë. A ti për të një kanë gjendi jetën për me japë. Mësimi ma e mire kënë gjepi bërk i thatë. Ka një herë ish ma mirë me një e këtrunin që se zemrën. Se zemrën zhytit fellet trunin s'tin me huve mendjen. Me zemër kur dikon e dënë që shka për të bënd. Po kryptyre një së ndrën që po s'ka vlej të kupton. Ta shka një natë që bifok i ka gjithë njërën. Unë e shes moskin ta e lopë e shesin këtyrën. Pysim se bifok i gjithë mën po është i ashtë. Për së gojnë e kumë fëtë që ta më zemën halët pastër. Dë zenë që e bëjnë gjithë është e kalkulume. Mus një që ke me mu së kari jem ko shumë kalume. E muj me orde mi ti qi kejt vich me një qume. Kundra me e humbin kini kejt ju t'garantume. Zë jam shqiptar. Sa 50 cent bitch kas me një men. 50 cent plumi shkon për pak sen. Mun me mit pa tru nëse shet men. Pussy boy, I'm better than them. Për sukses, hala, jo mi etshëm. Mas këm fyr për këta reperat e sukseshëm. It's B-fuck, t'i ka pësë pjas, bitch. Nëse mes pa pare, mas koncertit vi ju pjas, kiss.